إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. Të dashurit e mi vëllezër xhamatli, të gjitha falëndërimet dhe tërlavdit i takojnë vetëm Allahut, atij kuf shumë fal. Vetëm Allahun adhurojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. I lutemi dhe i përgjërohemi madhërisë së tij, e cila nuk një kufi. Mshira e ti, pushteti ti është i gjithmonshëm dhe dija e ti është e gjithdijshme. Allahu i din të gjitha, kurse ne dimi shumë pak. Edhe atë që duhet me dit, fatkecisht nuk jemi duke dasht me dit. Për shëndetje dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin alaihi salatu selam, për atë pejgamber të cilin është fat shumë i madh që nga ka mundësu Allahu të jemi pjestarë të umetit ti, familjes e ti, shokve ti dhe mbarë umetit ti, cilët ecin si pas porosive të ti, alehi salatu wa temmu të slim. O vlazën besimtar, ja një shambull nga historia e madhe e fes islame, që nga të regon këtë shambull Kurani familartë për dy personalitetet të cilat derin ditën e kiametit e njoni e përfatësën dinitetin, drejtsin, rahmetin, bitë gjitha besimin dhe i zotit. Kurse tjetëri e përfatësën mendje madhësin, tiranin, zulumin dhe ligësin derin ditën e kiametit. I pari kush tjetër pos Musa alaihi salatu vesselam, i dyti kush tjetër pas Firauni lanehullah. I vogël Musa alaihi salam, nona e Musës në gjendjet shumë të rëndë, këtë histori i madhe i vogël e dim, Allahu pe inspiron hedhën e lumë. Por që do me thonë, vetëm të atërjekum një paralelet shkurt, një mësim jatë zakonisht shumë të vogël, po me përmosa shumë të më dha. Kur t'jesh me Allahun, sa do që je i vogël, edhe nëse të hedhin në lumë, ki me pështu, ki me dalë faqe bardhë. Por nëse je zulumqar, ta shtje të renon, shkojnë atë personaliteti dytë, shkojnë atë ona e erdhët, sa do që je i madhë, e ki pushtet, po je zulumqar, e je qafir billa, je i ligë, e je i pushtër, u gjujtën në lëmë, u gjujtën në deti, i pari i pështaj edhe i vëgël, po me Allahun, Allahu e pështaj, i dyti shumë i madhë, po kundër Allahut, Allahu e fundosi dhe e bani i bratën lil alemin, e bani shëmbulltyr dhe yrnek për mendje më dhani derin ditën e kiametit e fundosi. A merri për sipër? I vëgël Musa, u gjojtë në deti, shpetaj se me Allahun, ky tjetëri i madhë, pushtetë madhë, diktator, u gjojtë në deti, tha dhe mu më rrinë qështu, e, tha dhe mu më rrinë, tha, ky deti ndohet në dy pjesë, dhe ky më rrinë mu, kur u gjojtë, kur u hedhë, kur jam syti, e glabëroj deti, e fundosi deti, pse? Sepse i pari është me Allahun, edhe pse fosht një bebe vogël, Allahu e pështaj, e ngriti, sa do që jemi të vegjel, e jemi pak, por na duhet mu bu hakikat për Zotin, dhe vetëm e Zotin, dhe vetëm prej Zotit, dhe vetëm të Zotit, Zotit do të na bën shumë, dhe do të na bën funksional. Na jemi, of, nuk mundu me apo hajrin këti islami, kur batarijet i kena të shumëta, duhet i ndezëm batarijet o burra, për me po të mirat
e dinit islam. Sa do që je i vëgël, por je me Allahun, je shumë i madhë. Por jo mu bo me Allahun që shtëjnë teket e tuja, e që shtëjnë epshet e tuja. Por me Allahun mund është mu bo, vetëm kur ta realizojsh fjallën e Zotit, që thotë Zotin Kur'an, fa'lem ennehu la ilaha illallah. Pse ka thonë fa'lem? Pse s'ka thonë fekull la ilaha illallah? Pse ka thonë Allahu dije? Mësëje? Dije? Pse ka përdur fjallën dije? La ilaha illallah. Pse s'ka thonë thuaj la ilaha illallah? Pse ka thosh me thonë nëse e thu pa ditë s'ki vlerë, se kej tjerë tani lujnë me ty, krej tjerë të bojnë hajgare me ty, krejt e tjerë të kanë dorë ty, a kur ta thush, pse e din, atëherë edhe si të hedhin lëmë, je me Allahun, Allahu e bën, edhe pse i vogël, e të kanë gjujtë në deti, sjell Allahu, edhe ki mu rritë në durë të ati, i cili është armiku më i madhi yti, a i cili është Faraoni. Kjo shembul që ka të regonë o vlazni, kjo të regonë në po me dje njeve, o musliman, o besimtar, o popull shqiptar, po këthenu zëtit, e këthele në mendjen, e mësu bëni të verber pas mëkateve të juve, sepse verberia ju shkatran, ja humbë, leqe jeni të e humbë, dynjone juj, por jeni duke shkatru të ardhëmën tuj dhe ahiretin tuj, Zotin në mbroft, ja Rabbel Alemin. Ku që ndron sekreti që të partë ton, arretën t'ju bën dobi, islami, kurani, imani. A e dini ku? Vetë një shembull tyre shumë të vogël, vetëm një shembull të vogël, sepse ata e gjveshen robën e ignorancës edhe e veshen robën e devoqmeris. E dalimi ju në sekundër ta. Na nuk e kemi largu robën e ignorancës, por e kemi vesh robën e devoqmeris për mbi robën e ignorancës. Nuk na bën dobi. Kjo i bjen si një njeri që u plagu, i ka met plumin trup edhe shkën e kip. Ajo veç komu shkatru, komu orë deri të rritë satë të më i vosët, deri sa të shkatru, deri sa deri një moment do të infektuot i tërë trupi ytë. Kështu është edhe gjendja e një pjesë të madhe të muslimanve të sodit, të cilët munohen të ambulojnë zemrën e zezë me teshen e bardhë. Nuk banë, duhet me pastru zemrën, pastaj vjenë rruba e devoqmërisë. Duhet të gjveshim të kaluarën tonë edhe të hapum një faqe të re të historisë tonë si fetarë, si musliman. Qka do me thonë une, të jam musliman, po jo qysh kam qef une, po qysh ka qef Allahu, qysh me thot Allahu, qysh me thot i dërguar i ti, edhe qysh me pësën dini im islam. Zotit dhe në mas mirti, Allahu na udhëzoft, Allahu na drejtoft, mendje na këthjeloft, imani na shtoft, udhëzimin na stabilizoft, të devjuarit ton Allahu i drejtoft, neve të udhëzuarit Allahu imani na shtoft, prej gjdo kaderi, popullin, vatanin, ymetin, botën, globin, Allahu e mbroft, Allahu e mbroft, prej gjdo kurthe, prej gjdo mashtrimi, prej gjdo papesie, prej gjdo mëkati, prej gjdo gjynoj, që delin tokë, e ndeti, e në qiel, e në mal, e në kodër, e në fush, Allahu në mbroft, ja Rabbel Alemin, i lutemi dhe i përgjerohemi, pra ndaj lutuni edhe ju, e përgjerohuni edhe ju, edhe kërkoni falje, se nuk i dihet kujt, Allahu ja pranon, Allahu në pranoft, ja Rabbel Alemin, wa akhiru davana, nilhamdulillahi Rabbel Alemin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين إبتني بلاك تمنشر بسمتار يا الله نريب إفندوس روغن الله سرياز دي سنشر sepse neve këto dy elemente po na mungojnë. Serioziteti dhe sinceriteti. Pa këto dy elemente nuk ka bereqet. Mos e harroni vëllezër.
pa sinceritet dhe pa seriozitet nuk ka bereqet. To tri sene jenë të lidhura njëra me tjetërin. Mungon sinceriteti, nuk ka seriozitet. Mungon sinceriteti, mungon serioziteti, nuk ka bereqet. E pyetën, prej ka ti gjithë këtë bereqet? A ti çka thaj? Unë e tha, e kam dëgju Muhammedin alayhi salatu wassalam, i cili ka thonë se Allahu i qesh ftyra Allahut me punë të mirat njeriut në tokë. E duat janë prej atyne që Allahu e pranon vej prëntime duke koni knoqën, Allahu ati kuf shumë falë. Sa herë që ti do me boni vej për të mirë, dije se Allahu është i knoqën me vej prëntame. E ti o njeri në tokë, i cilas në hartë nuk duke është atë që e i vogël, ki mundësi duke knoqë Allahun me të ngrit i të tibari ytë në shtak polë, në qiej, ndoshta në tokë neve s'na një kërkush, por është shumë rëndësinë që në qiell të bëhet biseda ju. Atje shtat pol qiej, ku Allahu ka kriju melek e melek, ka 70,000 melek në ditje hynë në Bejtul Ma'mur, në qabe në qiellit, se dhe qiell e ka një qabe, qysh e ka tokë në qabe, dhe kur nuk dalin prej atyshit. Për këtë arsye, është më rëndësi, nashtë në tokë e një ofin tonë, po në qilë se një kërkush, po nashtë në tokë nuk një kërkush, por në qilë të një, Allahu na mundësoft, që edhe në qilë të njifemi, por bereqeti ati, asoj një uri dhe asoj bisedet të meloqeve të zotit për ne, të zbret e të gjenë në vend në zemrat dhe shpirtat dhe mendjet e njerëzve. Kjo arrihet, mos i arroni, sinceritet, seriozitet, kur Allahu nuk na lën pa në dhonë bereqet. Inë Allahe wa me la i këtë hu ju sallu në alen nëbi ja ju alledhina amenu sallu aleyhi wa sallimu teslima. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed kema sallajt ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim inneke fil alemin hamidun mejid. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed kema barikt ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim inneke fil alemin hamidun mejid. Vlazen, thët zotin Kur'an, wala tahinu, wala tahzenu, wa antumul a'launa, in kuntum mu'minin, masu shetsohuni, masu mërzitni, masu likshtohuni, edhe masu dërzohuni, se juni më të lartit, in kuntum mu'minin. Farë fjale bukur, in kuntum mu'minin. Shqeqave sa bukur, ka thonë Allah, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Gjithë shka do t'jete lirë, gjithë shka do t'ka përcej, gjithë shka do t'ka përcej, gjithë shka do t'kaloj, in kun të mu'minin. Na, ta shta bujmë pyti, a jemi mu'minin? A jemi mu'minin? Jo me fjallët e gujës, por me fjallët e veprës. Fjallë e veprës, duhet me thonë pu, jo fjallë e gjuës, se gjuë o pejtuli, e cka ti thush, po gjuë e veprës, kur nuk ecë, ka t'i thush, por e ecë qysh ti punësh, edhe jo qysh ti dush. Wa qimu salat dhe thirrej kametin. Allah e pranuf tja Rabbel Alemin.